Mirë kuptoj revoltën e zotris, por mendoj që kjo revolta qytetare nuk duhet përkthehet në indiferentizëm pas, në humbje besimit e secilin në shpinë e vet, por duhet të kthehet, nëse nuk besojnë te Berisha, po dalin të organizohen qytetarët. Ku ishin qytetarët ditën e nesër me pasi shpërtheu skandali për Edi Ramën me korruptimin e agentit FBI-s? Ku ishin qytetarët? Pse nuk doli? Zonja Dori, ju çfarë prisni nga kjo protestë? Zonja Dori, çfarë prisni ju nga kjo protestë? Se zoti Berisha në fakt ka thirrur që pas ardhjes së tij në kryet Partisë Demokratike tre protesta. Kjo është e katërta. Nuk kemi parë në fakt të ndryshojë diçka në raport me qeverinë. Aq më pak të largohet zoti Rama ashtu siç ka pretenduar zoti Berisha. Sepse sikurse sa pra zoti Demalia ka humbur besimet e politikës shqiptare. Dhe njerëzit atë revoltën e kanë përkthyer në indiferentizëm. Duhet ndoshta mund të ketë qëndrimin e tij skeptik, thotë nuk e sjell Berisha ose nuk e rrëzon Berisha pushtetin, regjimin e Ramës e tjerë. Por në qoftë se ne gjithë nuk bëhemi, ne qytetarët mendoj që mund të bëjmë diçka më mirë, duke e shprehur edhe revoltën tonë, edhe qëndrimin tonë. Nesër më duhet ishim atje përpara kryeministrisë. Të gjithë qytetarët. Ndërkohë që asgjë nuk ndodhi, secili vazhdoi punën e vet. E dim që Rama është i korruptuar, e dim që Rama ka kap gjithë pushtetet në dorë, e dim që Rama do të kontrollojë dhe ka marrë kontroll gjithçka, por nuk bëjmë asgjë. Taksat e shqiptarëve shkojnë për të korruptuar një agent të ish zyrtar të FBI-s, për të shkatruar opozitën e këtij vendi, për të minuar demokracinë e këtij vendi dhe asgjë. Pra si do të bëhet Shqipëria? Okej, jo me Berishën, por si do të bëhet Shqipëria nëse nuk ka fare reagim? Atje çfarë po ndodh në shtetet e tjera? Po shikojmë protestat, janë protesta qytetare me reagim qytetar të pastër dhe nuk ka nevojë të jetë Berisha apo të jetë Meta. Ta marrin vetë qytetarët në dorë situatën. Zoti Demalia, e kishit një ndërhyrje? Atëherë kjo situatë do të vazhdojë akoma më gjatë.